Tani po pyes për votën e Ben Blushit, po pyes për libra. Zotë vota ime nuk është me vota ime. Në qoftë se çfarë do mund të ndodhë, gjasat janë. Edi Rama do të ketë nevojë për votat e Libras. Për të bërë çfarë? Për të vazhduar qeverisin pas 2017-s. Çfarë kushtesh duhet të plotësoj rilindja që Ben Blushit dhe Libra ta votojnë Edi Rama? Do të themi që Libra dhe rilindja ndoshta nuk do jenë bashkë asnjëherë. Rilindja. Rilindja duhet të bëjë një pastrim general. Pastrim general të dezinfektohet, të dekriminalizohet. Të dekriminalizohet, të dezinfektohet, kërkoj ndjes, për mënyrën se si ka qeverisët, po fut mbetje nga jashtë, se shkatroj arsimin e lartë, se këtheu shëndetësinë në monopol. Këto janë dekrata që mbeten, Urdo? Këto janë dekrata që mbeten. Po patyshim, se dyshon se... Jo, dakor, po janë dekrata që mbeten, sepse varet nga oferta. Se... Po s'ka, nuk... Unë nuk i shkoj ofertës, si me qoj parimeve, po të kisha shkuar ofertës, dhe nuk do isha sot këtu në emër të Libres. Do isha akoma te PS-ja dhe te rilindja, si një rilindas i nënshtruar. Mos kam shkuar fare ndonjë. Pa dekriminalizim. Po pa dekriminalizim, si mundet? Pa dezinfektim. Por për një arsye që unë kam ikur është fakti që aty u banditizua. U banditizua parlamenti. Dhe bashkëtesa ime me shumë për fat keq, me disa deputet të rilindjes u bë pamundur qoftë dhe për arsye parimore, të s'po them tjera, e pamundur. Unë, mirë apo keq, jam njëri që jetoj duke shkruar, duke bërë libra, se shpe kam fjallën për libra si organizatë politike, si letërsi. Nuk mund bashkëtoj me kaj shumë ignorancë, e me kaj shumë dhunë, edhe me kaj shumë banditizëm. A di që atë dodi para, po e marrë dy raste, si mund bashkëtoj e me, që ta kuptojnë gjithë njerëzit që më mund para gjykojnë, edhe se të përmi intervistë, si që më thejnë fillim. Kishe dy raste kjo parti, për treguar se anën e kujt zgjedh, të drejtës apo të dhunës. Unë shkova në Elbasan, në qytetin që kam bërë fushat, në emër të Partisë Socialiste, për të marrë aq vota sa u morën. Një sallë me 2000 vota, u penalizova unë, dhe kjo parti nuk kërkoj të asnjë ditë ndjes, ndërkohë që rreth 100 bandit të paguar, punojnë ata të gjithë, shofera, pastrus, zjarë fiksa, ku të gjonë se çfarë, ishin instruktuar për të më ofenduar. E keni parë apo jo? E keni parë Zoti Peka, që ndodhi në Elbasan? Një sallë që mulurinte mua. E kujtohet? Në mars të këtij viti. Çfarë kërkoja unë aty? Vetëm që kërkoja zgjedhje brenda partisë ku kisha 20 vjet anëtar. Dhe mulurinin sepse s'do ta kisha këtë drejtë. Me këtë parti kisha, më fal, rasti i dytë, dikush është? Bana një konflikt me banditin e Kavajës. Është akoma në detyrë sot. Nuk mund ndodhë kjo. Është akoma detyrë, megjithëse gjykata e shpallit të fajshëm, Partia Socialiste dhe Rilindja zgjodhi krahun e tij. Dhe drejtën e Zotit Ramën nuk ja pranoi drejtën. Është në punë, është në detyrë. Zgjodhi krahun e tij. Pra ditën që unë para i konflikt me këtë, zgjodhi krahun e tij. Pra një parti që shkrimtarin e zëvendëson me banditin dhe me përdhunusin, unë nuk kam ndërmend të heq dorë nga profesioni im dhe nga liria ime.